Ndërkohë do zhvendosemi në një tjetër zhvillim, pritet një takim i kryetarëve të grupeve të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, respektivisht Auland Balla dhe Enkeleda Libeaj, në orët në vijim, po kështu pritet të dekretohet edhe data e zgjedhjeve nga presidenti. Një javë intensive e vrrushme, ndërkohë që kujtojmë se edhe në kuvend është depozituar edhe buxheti i shtetit për 2023-shin, një moment që shoqërohet gjithmonë me diskutime dhe me debate të shumta, por do të lidhemi tani me gazetaren tonë Razila Mysliu për të mësuar më shumë në fakt për qëllimin e një takimi të pritshëm mes zotit Balla dhe zotit Alibeaj. Razila, përshëndetje. Për çfarë do takohen kryetarët e grupeve parlamentare? Përshëndetje Esmeralda, duket se ka hapësira për negociata sa i takon reformës territoriale, një nisme e shumë kërkuar nga Partia Demokratike, e cila synon shtimin e bashkive me ndarjen e re administrative, duke shkuar kështu në 94 të tilla. Në fakt, Komisioni Reformës Territoriale përfundoi afatin e saj të punimeve vetëm disa ditë më parë, ku nuk u duk se kishte një gjuhë të përbashkët apo një dakordësim mes palëve sa i takon shtimit ose jo të numrit të bashkive, dhe se cila palë opozita dhe majoranca dolën me raportet e tyre. Opozita, e cila qëndronte e palëkundur në kërkesën e tyre dhe variantin e tyre fillestar për të shtuar bashkit në 94 të tilla, ndërkohë që Partia Socialiste, majoranca, pra i qëndroi po ashtu strikte vendimit të saj të parë për të mbajtur të njëjtën reformë territoriale me 61 bashki të pandryshuar. Duket se ka hapësira për negociata mes palëve, pasi në orët në vijim pritet një takim mes kryetarit të grupit parlamentar Enkeleda Libeaj dhe kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotit Alibeaj, dhe ati të Partisë Socialiste, zotit Balla. Me këtë piksynim, pra negociatat sa i përket të reformës territoriale, ajo që ka duhet theksuar Esmeralda është se edhe në draftin final të propozuar nga Partia Socialiste, duke i se ishte lënë një shteg i hapur sa i përket negociatave për reformën territoriale, duke përcaktuar disa nga kriteret që duhet të përmbush një bashki e re në rast se do ketë një të tillë, pra kështu të paktën e kemi lexuar si një shteg të hapur për negociata me Partinë Demokratike. Disa nga kriteret theksoi për të krijuar një bashki të re kanë qenë të jetë një zonë funksionale, të mos dëmtoj zhvillimin ekonomik të bashkisë ekzistuese, të ketë një numër biznesesh dhe banorësh të përcaktuar, të jetë një territor që justifikon ndarjen dhe të ketë një numër të caktuar nxënësish para universitar dhe disa propozime tjera, ndërkohë që kanë theksuar se kërkojnë edhe ndryshime në legjislacion. Razila, kjo ka qenë përket panorama e kërkesave të dyja palëve. Sa i përket komisionit, tashmë ka përfunduar punë me miratimin e raporteve, pra pritet vetëm vendimi përfundimtar i parlamentit. Po, ka përfunduar afati i punimeve në Komisionin e Reformës Territoriale, se cila nga palët ka dalë me raportin e tyre, duke i qëndruar vendimeve, pra, si që përmëndëm, 94 dhe 61 bashki Partia Socialiste, do të depozitohen këto raporte në kuvend dhe pritet që të vendosë parlamenti, pra në një nga seancat e ardhshme plenare, me gjithë se duhet parë qëfar do të prodhoj takimi i sotëm me zotit Balla dhe zotit Alibeaj, për të parë se si do të shkoj negociatat me të tyre dhe rjedhimisht edhe mundësia për një hartë të re territoriale. Razila, me interes pritet data e zgjedhjeve, kur pritet që presidenti ta thotë fjalën e fundit? Presidenti Begaj ka afat deri në datën 27 tetor, pra të enjten e kësaj jave, për të dekretuar një datë për zgjedhjet e ardhshme lokale, pasi ashtu siç parashikon edhe kodi zgjedhor, presidenti do duhet ta dekretoj datën 9 muaj para përfundimit të mandatit të kryebashkiakëve aktual, që është data 27 korrik. Kujtojmë që KQZ-ja 4 vite më parë ka shpallur rezultatin final në 27 korrik të vitit 2019, çka do të thotë se do të jetë kjo data e përfundimit të mandatit të kryebashkiakëve në 2023-shin. Ka zëra se presidenti Begaj mund të dalë me një datë për zgjedhjet
e ardhshme lokale edhe sot, megjithse ende e papërcaktuar, por e sigurt është që deri të njëjtën do të kemi datën e ardhshme të zgjedhjeve. Dhe ajo çka duhet theksuar është se në tryezën e presidentit si propozime janë është data 14 maj, pasi do duhet jetë data e ardhshme e zgjedhjeve mes 14, 15 prilli dhe 15 majit. Një propozim është 14 maj, por nuk përjashtohet as data 15 maj si datë e mundshme e vendoreve të ardhshme. Duhet jetë ditë e diel. Ditë e diel, një nga të dielat mes datës 15 prill dhe 15 maj. Mirë Azila, faleminderit.